Mirëmbrëma të gjithëve, mirëseerdhët në Euronews Albania. Në review është e dielora 20:00 dhe ne do të nisim menjëherë me analizën e asaj që sigurisht është ngjarja më e rëndësishme e kësaj jave, po me shumë gjasa. Është një ngjarje e rëndësishme edhe për një kohë të gjatë më shumë se sa një javë, për sa kohë të gjithë e kemi parë dhe e kemi ndjekur sot takimin, mund të konsiderohet, le të themi, historik që ka bërë sot kryeministri Rama me emigrantët shqiptar në Athinë. Shumë mesazhe janë drejtuar emigrantëve, por jo vetëm, edhe qeverisë greke. Shumë ide edhe pika që përmbledhin një histori të gjatë të marrëdhënieve që Shqipëria ka me Greqinë, apo qoftë edhe që nga periudha e pas viteve 90, kur ne filluan të kishim historinë e emigrantëve me Greqi, janë përcjell sot, janë prekur sot nga kryeministri Rama, dhe sigurisht që shumë çka ka ngacmuar tek emigrantët, shumë çka ka ngacmuar tek politika greke, të gjitha këto mesazhe dhe çfarë domethënie ka ky takim i kryeministrit Rama sot në Athinë, me gjithë detajet që kemi parë, do t'i analizojmë me njerë pas siglës, me të ftuarit në studio dhe të tjerë që do t'i kemi nga Athina drejt për drejt në Skype. Dua fillimisht me pamjet që sigurisht janë transmetuar gjatë gjithë ditës së sotme, ta nisim, le të themi, këtë diskutim. Këto janë momentet më emocionuese, le të themi, të prezencës së kryeministrit Rama me emigrantët në Athinë. Gjithçka ishte kuqezi në mes të Athinës, në mes të kryeqytetit grek dhe në stadiumin Galaci, që sigurisht e gjithë kjo vizite Ramës u parapri nga shumë diskutime këtu brënda, por edhe në Greqi, dhe le të themi pa mundësi që janë reklamuar edhe nga fjala e përfaqësuesve të tjerë të Partisë Socialiste sot, për, që i ka paraprirë fjalës kryeministrit Rama. Absolutisht emocione, emocione nga ata që kanë marrë pjesë, emocione nga ata që kanë bajtur fjalën përpara emigrantëve, dhe përveç këtyre emocioneve shumë mesazhe që do të mundohemi t'i analizojmë sot përtej atyre që keni dëgjuar dhe që le të themi kuptoheshin drejt për drejt nga fjala e kryeministrit Rama dhe të tjerëve përfaqësues të Partisë Socialiste dhe të qeverisë, të cilët folën para tij. Dua të prezantoj me njërë të ftuarit me të cilët do të diskutoj në studio. Kameda Gemin është pedagoge në Universitetin e New Yorkut në Tiranë, njëkohësisht eksperte në qeverisjen e migracionit dhe integrimit. Mirëmbrëma zonja Gemi, mirëseerdhe. Zoti Shpëtim Idrizi, kreu i PDU-s apo i Partisë për Drejtësi, Integrim dhe Unitet. Mirëmbrëma zoti Idrizi, kënaqësi që jemi me ne. Ardit Bido, historian, mirëmbrëma Bido, mirëseerdhe, dhe Lavdrim Lita është gazetar kolegujon që bashkohet me ne. Mirëmbrëma, mirëseerdhe, shumë kënaqësi. Drejt për drejt në Skype do të kem përpara se me të ftuarit në studio të analizojmë pjesë të caktuara, përveç se do t'ju marrim atyre një përshkrim, le themi, si e kanë parë ata këtë takim të sotëm, Edmond Gurin, që është përfaqësuesi i diasporës në Greqi. Mirëmbrëma zoti Guri, mirëseerdhe. Dhe shumë kënaqësi që kam për të dytën herë Apostolos Stajkos, është kolegu ynë, gazetar i Euronews Greece, që sigurisht e kanë ndjekur edhe ai vizitën e kryeministrit Rama në Athinë, dhe do doja shumë që të na sillte gjithë panoramën se si media greke ka parë apo edhe media ndërkombëtare, me që Stajkos përfaqëson një media ndërkombëtare dhe një brendësi Euronews-i, me njerëz apo të jetë gati edhe teknikisht me përkthimin. Dua ta nis me zotin Guri. Si ishte në këndvështrimin tuaj? A tha Rama atë çfarë prisnin emigrantët? A ju foli ai drejt për drejt emigrantëve, problemeve të tyre, zgjidhjeve, atyre çfarë ata prisnin, apo më shumë i foli qeverisë greke edhe raporteve që Shqipëria ka së fundmi me Greqinë, përfshi këtu edhe kontekstin historik në cilin këto marrëdhënie janë vendosur? Rama ka mbajtur një fjalim ndoshta më të rëndësishme këtij. Sigurisht për ne si diaspor dhe qytetar shqiptar që jetojnë për 84 që ishin të për të emocionuar, kjo duk qartë për të smarja mave, emocionet që përsollë dhe për të për. Por në nga tjetër janë, kemi së shqipis, bërë një analizë të thellë, historike, patetike, me detaje, me mesaje, si të kjevë greke, taj homologu të i grek, si të diasporë shqiptare, duke premtuar dhe thënë disa rriti që ka bërë qeveria shqiptare, që më tepër disa nisma
janë në vëtetë e sipër me palën greke, pra dhe duke e njoftuar që shumë shpejt e kemi të reja. Dhe duke i thënë dhe një rol të rëndësishëm të shmo diasporës shqiptare. Pra, ka qenë nga fjalimet që kishte pak politikë dhe shumë të e për diplomatisë, shumë të e për të themi esencë të një leadershipi, të një kryeministri që nuk e qoj dëm një takim në Athinë, nuk e përdyre atë, si që e kanë konsumuar pjesa më madhe politikës greke për konsumë bronshëm për faktin e zgjedhjeve europarlamentare, por e shfrytëzoi në mënyrë më të mirë të mundshme duke i bërë vërtet shqiptarët e Greqisë, jo vetëm ata që ishin në sallë, por edhe tej sallës vërtet krenar. Absolutisht krenar, absolutisht ka luajtur me emocionet e tyre. A kishte diçka që emigrantët e prisnin apo shqiptarët e Greqisë e prisnin të artikulojë nga kryeministri shqiptar dhe që le të themi nuk mori një adresim të drejtpërdrejt nga fjala e tij? Janë disa detaje që mund t'i përmendim, por tema mund t'ju kthehemi edhe më vonë t'i analizojmë, por në këndvështrimin tuaj. Po, ai jo që nuk i anashkaloj, i përmendim, atje disa i analizoj që çështja e detës votës, të cilën më herët zoti Klosi tha që do të mundsohet në vitin 25 për në zgjedhjet e ardhshme, pra do të ketë një mundësinë e zgjedhjes nga të profesionistë nga diaspora, formën se si kjo mbet për të parë në vazhdimin e sipër, nga ana tjetër foli për pensionet, madje mbas 2 vjetës, 3 vjetës ngrirje totale të kësaj procedure, zoti Rama ishte u shpreh optimist, duke marrë parasysh dhe marrëveshjen me Italinë dhe tha që janë në fazë të përparuar negociatat me Greqinë për çështjen e pensioneve, pra shumë shpejt pritet të reja, diskutoi edhe na tha për çështjen e patentës, pra një plagë kjo pasi edhe pse kemi një marrëveshje midis dy vendeve, pala shqiptare treguar shumë e dobët, shumë e pavëmendshme, nuk e ndoqi ashtu siç duaj dhe kjo krijoi i lapsi i palës greke, cila e përpunoi atë dhe bëri disa ndryshime pas duke krijuar shumë të pengesa dhe në fakt kjo marrëveshje të ngri duke mos qenë të obishme dhe e favorshme për fjetarë shqiptarë të cilët jetojnë në Greqi. Nga nga tjetër përmendi dhe një frazë lidhur me çështjen e legalizimit në Greqi, është një plagë shumë e vjetër që në fund të fundit për vetëse qeveria shqiptare nuk mund të bëjë shumë duke pse çështja e brendshme e shtetit grek, por ai e përmendi atë pjesë sepse në fund të fundit nuk e ndërron Greqinë, që mbas 34, 34 jusëm, kryesisht e shqiptarë që janë emigrantët, pjesa më e madhe e emigrantëve, të qarkullojnë edhe sot të flasim me lekë ndrimit, ose të skaduara ose me një format A4. Si dhe pika tjera, duke... Si pas jush u adresuan, u prekën edhe ato çfarë ishin, le themi, pritshmëri pragmatike e qytetarëve shqiptar që jetojnë në Greqi. Dua të kaloj menjëherë tek Stoikos, po sigurisht mund ta plotësoj më pas edhe me zotin Guri, që besoi edhe për shkak të eksperiencës tij në Greqi, edhe faktit që qëndron aty i ka parë edhe mediat greke. Stoikos, si u prit nga Greqia vizita e kryeministrit Rama aty? Në të gjitha nivellet, qoftë në nivel të medjave, qoftë në nivel politik, duke marrë parasysh dhe kontekstin se si ajo ishte paraqitur, le të themi, në këndvështrimin e homologut grek Mitsotakis, apo edhe artikulimet tjera, qëndrimet tjera që mund të kenë mbajtur figurat politikës greke, por edhe në opinionin publik. Si u prit? Përshëndetje nga Athina, unë e kam ndjekur me vëmendje vizitën e Edi Ramës që prej mëngjesit të ditës së sotme dhe mund t'ju them që ishte diçka jashtëzakonshme dhe çuditshme për politikën greke, sepse zakonisht ne nuk kemi lider të huaj të cilët vinë në Greqi dhe takohen me diasporën dhe nuk takohen me politikanët e vendit, por takohen vetëm me komunitetin. Gjithsesi, nëpërmjet mediave u shte një çast e jashtëzakonshme. Fakti se u zhvillua takimi në stadium, ku Edi Rama adresoi publikun dhe mendoj që ishte shumë i rëndësishëm dhe për publikun shqiptar, sepse më në fund kryeministri ishte në Athinë, edhe ai njohi sukseset tuaja dhe mundin tuaj dhe përpjekjet tuaja gjatë viteve. Emigrantët e parë shqiptarë erdhën në Greqi përpara 35 vitesh, unë isha 10 vjeç atëherë, unë vi nga Thesalia qendrore dhe e mbaj mend shumë mirë ku erdhën shqiptarët e parë dhe punuan fort dhe gjërat nuk ishin gjithmonë të lehta për ta.
Dhe mendoj që ka qenë shumë shumë e rëndësishme për komunitetin që të kishte kryeministrin e Shqipërisë në Greqi që të njohi mundin për pjeket historinë dhe të niste fushatën elektorale nga Athina. Tanim, lidhur me media, Edi Rama zgjodhi që të vinte në Athinë në një çast të çuditshëm, pasi siç e dimë ne të gjithë, është një mosmarrveshje midis çështjes së Fredi Bellerit, madje mosmarrveshja midis Greqisë dhe Shqipërisë. Dhe shumë mendonin që duke marrë parasysh që Fredi Belleri u arrestua përpara një viti, se ky ishte një mesazh drejt Greqisë nga Edi Rama. He's powerful and he says that the Albanian justice system is independent. Ai deklaroi se gjyqësori në Shqipëri është i pavarur. Dhe sigurisht ai është duke dërguar një mesazh miqësie drejt Greqisë. Tani për mediat greke le të themi se ky është vështrimi kryesor. Pra ai zgjodhi të vinte në ditë ku ishte një plak e hapur. E kuptoj. Një plak e hapur. Tani lidhur për qeverinë, kjo është thjesht një vizitë private. Nuk pati ndonjë takim me kryeministin Mitsotakis, nuk pati asnjë deklaratë zyrtare. Unë e di nga burime qeveritare se ato ishin duke parë deklarata se çfarë që duke thënë fjalët e përdorura, por vërteta është se zoti Edi Rama ishte duke theksuar rëndësinë e miqësisë, së punës së bashku, e të qenur italian me njëri tjetrin dhe të parë Greqinë si një partner strategjik në rrugën e Shqipërisë drejt Bashkimit Evropian. Pra, do të thoje se në fillim të ditës, kishte dyshime, disa njerëz mendonin se çështja e Bellerit do të ishte çështja dominante, pra do të dominonte vizitën dhe fjalën e tij, por mendoj se mbrëmjen e sotme të gjithë janë të kënaqur, pasi nuk pati asnjë sulm, nuk pati komente të ashpra, jo. Thjesht shtrëngim duash dhe të tregojnë se dy shtetet mund të ecin përpara së bashku. Kjo lidhur me qeverinë. Tani, lidhur me opozitën, sipas opozitës ai nuk duhet të vinte, ai duhet të kishte qëndruar në Shqipëri, por siç tha dhe kryeministri Mitsotakis, diçka tjetër nuk mund të ndodhë në një vend demokratik, sigurisht që një lider ka të drejtë të vijë dhe të flasë me shqiptarët në Greqi. Okej, edhe dua ta marr këtu ku e lë Stojkos, po sigurisht edhe për ti përfshirë në momentet të tjera të diskutimit. Mund të drejtojt një pyetje? Pa tjetër, kam një pyetje nga një nga tëftuarit. Në studio është Ardit Bido, është historian, profesori marrëdhënieve ndërkombëtare, një kostisht edhe drejtori arkivës. Jam kurioz në lidhje me pasqyrimin në mediat greke, diçka e cila ndodhë her pasere që të shoh një farë. Ne një mundësi për t'i pasqyruar i kemi, regjia mund t'na vëri në dispozicion, për pak, po edhe komendja apostolës mund t'na ndimoj. Gjithmonë të medjave greke, kur vjen fjala në çështje të jashtme të Greqisë, në çështje cilat Greqia e konsideron kombëtare. Dhe më bëri përshtypje një rastin konkret, që është një rast ekstrem nga ato që kam parë, që shumica dërmuese e medjave greke, veçanërisht ato të djathta, nuk pasqyruan asgjë nga takimi, nga fjalimi i kryeministrit, nga tezat e hedhura prej tij me përjashtim të faktit që ka ardhur këtu të mos provokoj, këtë fjali vetëm, dhe e dyta që qoftë Euronews-i grek, qoftë të gjitha mediat greke, nuk e kanë pasqyruar fare një ndër tezat më që nga 6 tezat që unë dëgjova sot, nuk e kanë pasqyruar fare një ndër tezat që për mua ishte më e rëndësishme nga sot që kishte të bënte me ligjin e luftës. Pra, mediat greke duket se, sidomos të djathtat, po edhe ato cilat si janë djathta. E kanë defaktorizuar, thua, pikërisht, nuk kanë përcjell fare mesazhet e Ramës. Dhe prandaj isha kurioz ndaj kolegut grek, se pse është bërë kjo, le të themi, shumë më duket fshehtje. Nuk ka pasur rëndësinë që ne mendojmë që duhet ketë. Një pasqyrim tezash, pra. Duhet ketë. Atje është trajtuar si folklorike. Të mesazheve të tezave. Është çështje kohe fakti që është një vizitë që mbase për gazetarët atje ka pasur nevojë të marrim më shumë kohë për t'u analizuar, apo është një, le të themi, qëndrim? Si fillim, duhet të them se kjo është një pyetje tepër interesante. Ju keni të drejtë që të gjithë media kanë agjendën e tyre dhe mos harroni se ne kemi zgjedhje parlamentare për punë një muaj. Dhe jemi duke fokusuar te kandidatët dhe mediat janë shumë kandidatë që duke përpjekur të prezantojnë Edi Ramën si personin e keq, si të ligun në këtë histori, dhe për faktin se Bellerri është në burg dhe për faktin se ai nuk është lejuar që të marrë detyrën si kryebashkiak. Pra, duhet keni parasysh se ne kemi këtë çështje e cila është problematike e cila zgjat për një vit.
Dhe kjo imponon, le themi, këndvështrimin kryesor të medjave në Greqi. E kuptoj. Pra, mendon që Stojkos nuk mjafton për të ndryshuar këtë atmosferë dhe këtë vështrim. E kuptoj. Dhe unë mendoj se media greke do ta lexojnë fjalimin, sepse një koleg nga Euronews Albania më dërgoi transkriptimin në gjuhën greke dhe unë pata mundësinë që të lexoj tërë fjalimin. Dhe më pas, pasi ta lexoj fjalimin, do të kemi mundësi të kuptojmë se nuk ishte ndonjë atmosferë armiqësore apo mesazhe armiqësore. Megjithatë, Edi Rama erdhi, le të themi, në një ditë të çuditshme për qeverinë greke, sepse që dini ju, presidenti i ri i Ministrisë së Veriut u përbetua zonja Silinjovska, presidenti i re, edhe përdori vetëm termin Maqedoni dhe jo Maqedonia e Veriut. Pse përmend këtë? Sepse kjo është tema kryesore, lajmi kryesor në mediat në Greqi, sepse le të themi, pas vitesh me marrëdhënie të vështira me Maqedoninë e Veriut, tani më ne kemi këtë çështje sërish për emrin në Maqedoninë e Veriut. E kuptoj, pak më vonë mund ta pyes pak apostolin nëse ai mendon që me kalimin e orëve dhe me fillimin e javës mund të ketë një krizë dhe mund të ketë ndalesa, le të themi, tek tezat që janë hedhur, tek momentet edhe mesazhet e fjalimit që Rama ka përcjellë sot nga Greqia, por duhet të jap fjalën zotit Idrizi. Cili ishte momenti më i fortë ku Rama realisht tha diçka që u duk e guximshme për te i gjithë atmosferës që dukej realisht një... Në fakt, në gjithë fjalimin e Ramës, unë nuk pashë që Rama thoshte në gjithë fort apo në gjithë veçantë. Praktikisht, të gjitha ato që ai elaboroi janë gjëra të ditura, janë fakte të njohura të raporteve midis Shqipërisë dhe Greqisë, por sigurisht që ne na bën përshtypje fakti që është në Athinë, që e thot para shqiptarëve, disa të vërteta të mëdha, të cilët përbëjnë agjentën e Shqipërisë përballë Greqisë. Sigurisht që ishte një moment digniteti dhe mbështetje për gjithë emigrantët shqiptarë që janë në Greqi, padyshim që ne jemi popull miq, por kemi edhe konkurrencë, sepse shtetet janë në rivale midis njëri tjetrit, dhe Shqipëria është totalisht një stat tjetër. Kryeministri i Shqipërisë nuk shkoi të bënte një vizitë zyrtare në Greqi dhe aty pastaj mbante tezat e qeverisë shqiptare, po u takua me shqiptarët. Pra u takua me bashkëkomosit e vet, dhe sigurisht që sa herë që bëhet fjala për raporte me Greqinë, e dëgjova edhe gazetarin, pasi se unë e mirë kuptoj dhe respektoj çdo gjë që thot çdo gazetar dhe çdo media greke, po mbëri përshtypje thosë Edi Rama erdhi me ditë që ajo presidente e Greqisë tha vetëm Maqedoninë fal. Në vetëm për media, siç e tha Stojkos, momenti ka marrë shumë rëndësi. Po padyshim, sepse ata mendojnë si të gjithë tjerët që bota vërtitet rreth atyre, e kupton? Padyshim që historia lasht që ne e njohim, ata do të jenë shumë krenar, por këtu bëhet fjalë për një vizitë me diasporën shqiptare, e cila si gjithë problematikat midis dy vendeve tona ka pas momentet e mira, siç e bëri qartë kryeministri, edhe momentet e cilët ne jemi mirënjohës Greqisë, po sigurisht edhe gjithë ai racizëm i përsëritur edhe që ndoshta do të thotë zoti Idrizi, merr tjetër rëndësi, marrin tjetër rëndësi mesazhet e Ramës tani dhe jo në një kohë tjetër. Më lejo të vazhdoj atë që kisha, dhe padyshim që ta them këtë gjë. Pra unë nuk e di pse Rama shkoi tani, a ka lidhje me 12-ën e këto të tjera. Por edhe një herë po e përsëris. Edi Rama sot artikuloi ato gjëra që duhet ishin, janë, do të jenë dhe janë të njohura, ë që janë çështje të interesit kombëtar të Shqipërisë me Greqinë. Pra ai sot foli për ligjin e luftës. Pra, hapi çështjen e ligjit të luftës, një apendiks apo skizofreni ballkanike, siç ka thënë edhe ministri i jashtëm i Greqisë për shkak të zotit Kocias, i cili është, kur flasim për fisit mirë, flasim për drejtë njeriu të Bejlerit, pas edhe darin për tjerët, se kjo është temë tjetër, pra njeriu që ka është dënu për poshtërimin e Republikës së Shqipërisë dhe është dënu edhe në Greqi, por ndërkohë ne nuk fokusohemi tek një gjë që është e rëndësishme midis dy vendeve. Pra, heqja e ligjit të luftës. Ligji i luftës është si mund të flasim ne për dy shtete që dialogojmë, si mund të flasim ne për dy popuj miq, për 84 vjetësh marrë në këmbë ligji i luftës, cili është një handikap nga e cilë ne duhet ta fillojmë, le të themi, dialogun me Greqinë, po sigurisht edhe çështja të drejtëve të shqiptarëve të çamërisë, çështja e pensioneve dhe shumë çështje të tjera. E thënë kështu, është gjë shumë e mirë dhe Rama rrimi dinjitetin e gjithë shqiptarëve, por edhe të vetit, që i ngreti këto çështje midis Athinës, por ajo që mua më kontraston, dhe unë e kam thënë në mënyrë të vazhdueshme,
çështjet e tilla që përbëjnë interesin e Shqipërisë për ballë Greqisë. Nuk thuhen në distancë? Jo, nuk thuhen, nuk thuhet një herë thohet, një herë lehet, një herë thohet, një herë lehet, po ka nevojë për një kontinuitet. Për te kësaj, dhe pasaj po e mbyll, t'ia lejë edhe rradha kolegëve. Shiko, padyshim që ne kemi një fqinj që na lidhen shumë gjëra bashkë. Që kur është krijuar njerëzimi apo kur njerëzit kanë filluar të kuptojnë, ne kemi qenë njët me Greqinë, madje do të thoja edhe një bashkësi ku përplasëshin edhe mitët edhe primet. Dhe gjatë gjithë saj kohë, më ka bërë gjithmonë shumë përshtypje, fakti që shumë herë Shqipëria dhe Shqiptarët, po edhe gjithë ata që e kanë përfaqësuar Shqipërinë, për hir të marrëdhënieve të mira, ne gjithmonë kemi heshtur për agjendën shqiptare. Pra, hase, nuk kemi qenë të barabartë, kemi pas një lloj inferioriteti për shkak të rrethanave. Ajo që kontraston është fakti që ajo që ka bërë Edi Rama sot do ta bëjë të gjithë dinjitarët shqiptar. Pra, kur ti përfaqëson vendin në raport me një vend tjetër, reciprociteti, dinjiteti duhet të prevalojnë. Dhe bëri shumë mirë që e tha Edi Rama, pavarësisht që mund ta shohim në kundërshtrime të ndryshme për shkak të po e pa nga politika e brendshme, mund të gjejm sa të duash, por ajo që unë dua të theksoj është fakti që interesi kombëtar i Shqipërisë, sa herë që bëhet fjalë për Greqinë, kalon nga disa çështje të cilët janë themelore, siç është çështja e ligjit luksus, çështja e drejtave të shqiptarëve të çamërisë, çështja e pensioneve dhe çështje të tjera që janë të ditur. Ato janë në themel edhe të dhe për ta përfunduar do të thoja, unë parësisht se në gjithë këto vite kam parë intimidimin, tërheqjen, mungesën e reciprocitetit nga të gjithë dinjitarët shqiptarë. Në fund fare kjo nuk ka shërbyer për të pas marrëdhënie të mira me Greqinë, sepse vazhdimisht na dalin krizat si këto që i shohim. Që do të thotë, vetëm qëndrimi me reciprocitet, me dinjitet përballë si fqinj të barabartë. Si fqinj të barabartë, drejtajtimi i këtyre çështjeve, në tavolinë dhe në mënyrë të vazhdueshme, janë ato që i zgjidhin këto probleme që kanë drejtëhiet e tyre dhe që kanë mundësi vërtet pas kësaj të aksilerojnë vërtet një marrëdhënie midis disa prej tyre. Do të kthehemi përsëri. Lita, si të duk vizita dhe a qëndrojnë, le të them, a qëndrojnë pak a shumë në këtë linjë që thot zoti Idrizi. Tregoi sot që ne duhet jemi fqinjë të barabartë. Le të themi, ishte një mesazh i rëndësishëm, një qëndrim i rëndësishëm, siç do donim gjithmonë të ishte pjesa e politikës shqiptare në raport me politikën greke. Personalisht nuk më gjepsem nga flamujt dhe nga valvitjet, nga fjalimet, aq më pak, sidomos të Edi Ramës. Çfarë arriti Edi Rama sot? Sot ai shkoi me duart e ngritur në Greqi, sepse brenda fjalimit ti tha që ne nuk kemi pretendime ndaj Greqisë. Kjo është një gjë shumë e fortë dhe normalisht mediat greke nuk do ta kapnin këtë sepse ai është dorëzuar. Ne kemi shumë gjëra, kemi shumë pretendime ndaj Greqisë. Prona të çambëve, çështja e çamërisë, se ne flasim vetëm për Bilerin. Ju e kuptoni pse bëhet kjo gjë. Ligji i luftës. Ligji i luftës, këto janë çështje historike të gjithë shtetas, të gjithë shtetarëve shqiptarë. Në 30 vite e ka ngritur këtë çështje, nuk është i pari ai që po flet. Ai ka mbi 10 vite që nuk shkon në një vizitë zyrtare në Greqi. E ftojnë për restorante, ju e mani mend që kanë ftuar në restorant në Athinë, i kanë bërë një çok me një ekspozit, nuk e kanë trajtuar asnjëherë me dinjitet, dinjitetin e një shtetari për të ulur në tavolinë si dy kryeministra për të biseduar çështje serioze. Dhe një gjë e rëndë ka ndodhur sot atje. Çfarë? Që është çështja e reciprocitetit. Pra, nëse Greqia ka lejuar sot të ngrihen flamurët shqiptar në mes të Athinës për të bërë fushat, ju do shikoni që për reciprocitet Shqipëria, qeveria shqiptare do lejoj fushata të qeverisë greke në territorin shqiptar në zonat minoritare. Kjo është shumë rrezikshme dhe Edi Rama me vedi e pavedije i ka hapur rrugën një gjyje shumë të rrezikshme për Shqipërinë. Okej. Ardi do vi më një herë. Dua t'i bëj disa pyetje zonjës Gemi, që të cilat sigurisht po pas mund t'i kthehen dhe t'i ezaurojnë. Njerët, po realisht ka shumë momente ku duam të ndalemi dhe të analizojmë. Mendojnë që ju shërbeu emigrantëve në raportet që Shqipëria ka me Greqinë takimi sotëm apo ju hapi punë? Atëherë ky takim i sotëm ose ky turbim që ne kemi pasur gjithmonë është shumë dimensionat, është vërtet historik se prek tema që janë shkojnë deri në antikitet, përmendi Thukidides për shembull në fjalimin e tij, doli në periudhën e viteve shekullit të 19 me kryengritjen greke dhe Laskarina Bubulina, Arvanite se e cila ka qenë nga ku diun personazhet dhe nga figurat heroin të më të fortë.
Un po mendoj edhe Marko Boçarin e shumë tjerë, po. Që, pra kemi një lloj retrospektive historike që vërtet të nxorë në panj një kryeminist shumë elokuent, shumë të lexuar, me shumë, do thoj, aftësi komunikative, komunikuese, thuani si doni, por mos harojmë diçka. Ai tubim në thelb, të paktën kjo ka qenë, si thua, mënyra si është komunikuar, ka qenë për emigrantët shqiptar. Pra, kryefjala flas formalisht, duhet ishte. Jo, nuk duhet ishte, ka deklaruar vetë dhe kjo ka është artikuluar edhe në mediat shqiptare, në mediat greke, që mos kam asnjë qëllim, s'po vi për nuk është simbolika e Belerit apo ku diun çdo lloj tjetër, unë po shkoj për emigrantët shqiptar në kuadrin e kampanjës që po bën ai për zgjedhjet e 2025-s. Okej, jemi dakord deri në këtë pikë. Ai fjalim. Zyrtarisht është për zgjedhjet, zyrtarisht është për diasporën. Do të thënë për diasporën, një tur që ka nisur nga Athina, por që do të vazhdojë më pas në dalë rezultat në shtypin grek, se ju e dini që unë vim nga Greqia, jeta ime është midis Athinës dhe Tiranës. Un kam studiuar atje, fëmijët e mi janë atje. Pra unë në 2019-ën kam qenë kandidate për parlamentin, Europarlamentin, kështu që aktualisht e kam përjetuar çdo thot një fushat elektorale për zgjedhjet europarlamentare në Greqi. Kam pasur, ka qenë pasoku në atë periudhë, pra marrëdhënia me, do thoja, celulat e Partisë Socialiste në Greqi ka qenë fortë, ka qenë mbështetëse në këtë rrugtim, por ajo që duhet të theksoja, pavarësisht dhe për te multidimensionalitetit të artikulimit fjalimit të Ramës, që pa dyshim është ta shumë historik, është fakti që ai publik, nuk ishte publik i rafinuar, nuk bante ai shumë mesazhe, çështje të këtij niveli ose faktin u fol për ligjin e luftës, u fol për marrëdhëniet bilaterale që janë në kuadrin dhe në suazën e politikave të jashtme. Përse i përket temave që i përkasin emigrantët shqiptar, ishte shumë pak sipas leximit që bëjon. Përmendi faktin e pensioneve, që është diçka teknike, dhe në fakt siç e tha dhe Edmond Guri, ka vite që nuk përparon, dhe pa dyshim që kur flasim për një kaos kaq të rëndësishme për vit i jetën e migrantëve shqiptar, çështja e pensioneve është jashtëzakonisht shumë madhore. Dhe kjo nuk varet nga njëra palë, varet nga pala tjetër. Pra, duhen të dy të jenë në tavolinë për këtë temë. E dyta, përmendi faktin e leve të qëndrimit dhe të shtetësisë, pra të aksesit që kanë shqiptarët në shtetësinë greke. Këto janë dy tema që nuk i përkasin Shqipërisë. Edhe që ndoshta duhen adresuar apo negociuar apo lobuar në format të tjera. Pra shtetësia, të dhënit të pasur të akses të shtetësia një vëndi, kujdo vëndi botë, është absolutisht çështje sovrane atë shteti. As Bashkimi Evropian nuk ka asnjë roli nëse Greqia apo Italia apo Gjermania çfarë politika shkanë për të dhënë shtetësinë komuniteteve të huaja apo emigrantëve dhe kështu me radhë. Pra ishin tema që sipas leximit tim dhe duke pasur parasysh çfarë ekspertize kam unë, nuk lidhen pra me temat të drejtë për drejta që kanë interes rasti emigrantëve. Pa dyshim, u dhanë shumë mesazhe, shumë të forta. Do t'i ridëgjojmë, do t'i ridëgjojmë që të kemi mundësi të dëmën t'i ndajmë njëra nga tjetra. Unë, si thua, fokusim është e çështjet migratore, se kjo është profili im. Besoj se aty agjenda është e jashtëzakonisht e kufizuar, nuk u fol fare për votën e emigrantëve. Në një vend si Greqia, ku është zgjidhur ky problem tashmë, pra diaspora voton. Kulturore, pra kjo agent, pavarësisht deklarateve, sloganeve që përshkoj atje për emigrantët, për diasporën, për fuqizimin, për energjizimin, po, për mesazhe më të mëdha dhe për probleme më të mëdha. Pra, do thosh, që i te kalojnë emigrantët. Ishe shteti grek dhe jo shqiptarët e këtoj. Po, mi jep do të përgjigje tjes, a do tjetë më e thjesht? Të me thonë, jeta e shqiptarëve në Greqi, me gjithë dinamikën, pas këti takimi, apo nuk do të ketë në një? Eksperienca e kaluar thot që jo. Eksperienca e kaluar thot që mund të ketë emocionalitet në cilin e ta do të përbalë. Pra, nuk e di që shërbimi është bërë emigrantë shqiptarë, dhe mos atyre që nuk kanë në shtetësi greke. Ta gjej dhe Arditin, edhe pastaj sigurisht që do të fillojmë dhe do t'i qarkullojmë. Ardit, me kë mendim bashkohesht paktën nga çfarë kanë thënë, si Idrizi, si analiza që bëri zonja Gemi, si ato që pa tha Lavdrimi, apo le themi ato çfarë kanë përcjell mediat greke, mysafiri paftuar, ata e kanë trajtuar si shtatë paktën prototema, si shtatë zonja Gemi, një fushat parazgjedhore, takim parazgjedhor i Ramës në Athinë. Kjo, si të duk? Kjo fushat parazgjedhore është vetëm mediat greke. Mediat greke janë për të lexuar me kujdesin që mund të lexohen media
të vendeve serioze të cilat, kur vjen fjala në politikën e jashtme, nuk shkruajnë çfarë ju tekës, siç ndodh shpesh në Shqipëri. Në mediat greke, është shumë e qartë linja e Ministrisë së Jashtme greke, linja e partive politike që mediat përkatëse mbështesin në mënyrën se si ato shkruajnë. Prandaj, për shembull, kjo pjesa që është takim elektoral, nuk është deklaruar kur nga pala shqiptare, që krejt e kundërta ka deklaruar se është takim në kuadër të vizitave në diasporë, dhe asnjë lidhje me zgjedhjet. Po grekët e dinë që jemi një vit përpara zgjedhjeve, domethënë apo më pak se një vit përpara zgjedhjeve, dhe një vit përpara zgjedhjeve është çdo vend demokratik i botës. Është një vit përpara zgjedhjeve, është një vit pas zgjedhjeve. Domethënë çdo 2 vite ka zgjedhje gjithmonë. Po shiko, pavarësisht si e lexojnë grekët, për çfarë shkoi Rama? Më intereson se si e lexojnë grekët, sepse nga kjo ne mund të kuptojmë dinamikat të cilat vijnë nga perceptimi qeveritar i Greqisë. Kështu që ajo çfarë unë lexoja sot është që mediat e djatha greke të lidhura ngushtësisht me qeverinë Mitsotakis, për te faktit që krijuan këtë, në fillimisht tentuan të krijojnë idenë që 2000 veta ikin nga Shqipëria, që pastaj u pasqyrua këtu në Shqipëri sikur kanë nga mediat greke, po në fakt mediat greke citonin ca njerëz në Shqipëri. Është një nga këto inxhinierimet e propagandës shpesht që ndodhë që në Shqipëri ca veta furnizoj mediat greke për t'i cituar më vonë. Më vonë, në deklarimet, nëzorën pjesën folklorike, flamujt... Nacionalizm... Jo, pjesën folklorike vetëm, jo nacionaliste, pjesën... unë s'pash nacionalizm, më i fëtë sot. Pra pjesën e flamujve, pjesën folklorike, dhe një deklarat vetëm, një pasaj, vetëm një fjali të situar të kryeministrit Rama, që nuk ka martë për të provokuar. Madje, disa media, një pjesë mire medjave, e trajtuan këtë si një përgjigje i Fredi Beleri, ndërkohë që po ta lexoj është e qartë që s'kishte asnjë lidhje me çka kishte deklaruar disa orë më përpara Fredi Beleri. Nga kjo unë kuptoj që qeveria greke kanë pasur të domosdoshme për ta ulur, për të mos përçuar asnjë lloj mesazhi që kishte takimi i sotshëm, i cili takimi i sotshëm për mua kishte dy mesazhe. Një që kishte të bënte me diasporën, për t'i treguar, për t'i dhënë pak kuraj edhe dinjitet të diasporës, në kuptimin e një takimi vetëm me flamuj kuqezim mes Athinës, që është krejt normal në fakt në një botë demokratike, sikurse edhe takimi vetëm me flamuj grek në Dropull edhe në Livadia është krejt normal edhe ne jemi të shkompleksuar. Dhe në fakt, nuk e shoh atë që tha lavdërim pak më parë që u bë precedenti, se precedenti ka qenë. Para 3 ditësh kemi pasur Kaselaqesin, kryetarin opozitës greke në Dropull. Kemi pasur Mitsotakisin në Dropull. Kemi pasur Gruevskin me herët që shkonte në Golloborë, në Gorë, pa lënë në pushtet. Ne kemi luajtur gjithë ardhi, po s'është ky problem. Pikërisht, pra. Ne kemi dalë me 9 minutë. Pikërisht, pra. Ku kishte edhe disa teza për diasporën, siç është qendra kulturore në Athinë, siç është ose këtu dua të dal. Pra, domethënë, t'i japim edhe le të themi një përgjigje atë asaj pike kur kukrën mbetur grek, edhe dhe politika. Disa elemente për pensionet që duhet parë se çfarë është në fakt, sepse në fakt janë me Italinë dhe me Greqinë është një tratativ 30 vjeçare me Italinë me zgjidhje para. Do na thonë sa vështirë është me shku përpara jo. Me Italinë. Me Italinë tani u mbyll me Italinë. Tani u mbyll me Italinë ka 3-4 vjet diskutim, kështu me Greqinë që ka një numër shumë të maka shumë vite edhe si gjithmonë Greqia ngjelë fundin. Dhe këtu dua ta nis për të dalë te thelbi, tek elementi për shembull i shtetësisë. Sa e vërtet është që elementi i shtetësisë është një çështje e brendshme e sovranitetit të një vendi, aq e vërtetë është që për shembull, nëse një shtet në cilën ti ke interesa të theksuara, të caktuara, do të ndryshonte politikat e veta të shtetësisë, praktikisht do detyroheshte të ndryshoje edhe ti. Pra nëse Shqipëria zot kishte në kushtetutën e vet një nen të imponuar nga shteti grek, nga Jorgos Katurgalos mëse, nga një ish politikan i njohur grek, që shtetësinë nuk mund të ta heqim. Këshilltarin që përdorë për të bërë kushtetutën e Shqipërisë. Pikërisht. Që ishte këshilltar për bërjen kushtetutës Shqipërisë. Dhe që vete ka deklaruar që nenin që shtetësia s'mund të hiqen me përjashtim të vullnetit tënd. Nuk do të ishte në kushtetu dhe Shqipëria do të mund të ishte shtetësin në qasin e pasjes e një shtetësi dyfisht dhe Greqia do të kishte politika krejtë të tjera mbi shtetësin në raport me Shqipërin. Pra, këtu futemi pasaj në pjesën e mirëfillt politike, që ishte kishte elemente takimi sotëshëm. Për mua, takimi sotëshëm në Athinë ishte për herë të parë shoh një drejtues politik shqiptar i cili është i shkompleksuar. Dhe kur themi shkompleksuar dhe pa komplekse inferioriteti, duhet i kapim të dy anët, qoftë nacionalizmin tamtamik që kemi dëgjuar shpesh nga politikanët tan,
qoftë dhjetërën që të lëpim palën tjetër dhe okay. të dukemi ndjen të mirë. Ishte një takim i shkompleksuar. As viti i fundit. Po është i rëndësishëm, mama. Pa tjetër që është i rëndësishëm, po pse është e rëndësishme sot, tani? Sot, përmendja sot. Dhe pse tani, le të themi, vlen të marrë një kthes. Pa komplekse, në mes të Athinës, në një takim krejt normal në një vend demokratik, të tezave të mbrojtjes së të drejtave të emigrantëve si shtetas tashmë të dyja vendeve, janë shtetas grek dhe shqiptar, pjesa më e mirë e tyre. Të mbrojtjes të drejtave pakicës greke në Shqipëri. Të mbrojtjes të heqjes së ligjit të luftës. Mos përmendjes së çështjes çame, po thënies të çështjes çame përmes formulimeve. Përmes disa eufemizmave. Thënies në përreshta. Pikërisht, përmes disa eufemizmave. Se në fakt edhe Elisa Spiropali tha që kam mama suljote muslimanve. Suljote musliman s'ka, është qame i bjedur. Po mjë sulin qamri është më ne pjerë për dëmë. Suli është shqiptar ortodox qam, ndërkoj që nuk ka pasur musliman. Ka që në malësia. Është në qamri, është në pjerë, përsa e thot jam nga suli, po nga qamri. Sot do analizojnë vetëm fjallë Ministres Duka dhe Romina Kukës që kanë një prejardhje të caktuar minoritare. Të gjitha këto së bashku janë për mua një tregim ndaj palës greke se Shqipëria nuk është Shqipëria para 20 viteve, se si që patë dhe me rastin Beleri, se në fakt Greqia ka pranuar që ka humbur në çështjen Beleri, nuk arriti të ndërkombëtarizonte, të europianizonte së çështje. Shqipëria nuk është një vend që mund të ndërhysh si të duash, si që ndodhte deri para 20 vitesh apo 30 vitesh në Shqipëri, se nëse dëshirojmë që të ecim përpara, duhet të ecim përpara duke hedhur të gjitha çështjet në tavolinë dhe t'i diskutojmë. Po, po, a ishte kjo sot mja një tavolinë? Po, për mua ishte një trokitje në derë. Okay. Një trokitje në derë, ta thjesht për ja, të përfunduar si logjik. Ja, ta mbaroj argjitin me njërë dhe vite. Një trokitje në derë që në raportet dy palëshe duhet të kemi dignitet, të cilin e ka marrë dukshëm si mesazh qeveria greke duke parë reagimin mbylljen e gojës së mediave greke. E kuptoj. Ishte tryeza ku duhet adresohen këto çështje? Unë më kuptoj gjithë kolegët, edhe kënd vështrimet nga cilët ne e shoh. Praktikisht më bëri përshtypje zonja Gemi dhe po mendoja që sa mirë do të ishte që këto partitë greke për europarlamentar për shkakun të zgjidhin siç kanë zgjedhur në rastin më parshëm për kandidat në parlament si zonja Gemi. Po ndërkohë zgjedhin që zgjedhin një si puna Belerit, e kupton? Pra ti afrosh Belerin si zgjidhje qytetarëve europian grek, sigurisht që ka i gjithmas një shkon, por kjo është punë e tyre. Sigurisht që e parë nga shumë këndë vështrime, mund të gjesh sa duash. Për shumë, për emigrantë mund të flasë, pse hoqë misri të diasporës, kanë akoma nevojë shumë të madhe, se janë gati 1.3 milion shqiptarë që kontribuojnë me 1 miliard euro dhe nuk mjaftohemi dot me këtë qendër kulturore, kjo është një temë tjetër, po duash e vazhdojmë. Po ajo që unë sot ndihem mirë si shqiptar, besoj dhe gjithë ato shqiptarët atje, sepse për herë të parë, një kryeminist i Shqipërisë, bashkë me ato ngjyrimet që jep Rama, në Athinë, dhe kjo ka simbolikën e vetë, ka bërë atë e cila ka qenë e munguar, okay. apo më faltë. Jo, duhet të bëj një pyetje këtu. A ta mbaroj se ti... Për këtë të bëjsh, për këtë që kam lënë mes, po ta mbaroj. Do të lë ta mbarosh, po dua me njerë të ndalem të të bëjmë pyetje. Ja. Edhe për pritshmëri që kemi. Okay. Jemi akoma të faza që kemi nevoj për simbolika të adresimit të qështjeve të tila, apo ne duhet ishim një fazë tjetër... Tani këtë drejtoj e Ramë, se simbolika me zhjodhe Ramë, unë po të thanë që simbolike që zhjodhe ka të bëjt, po ma le të ambaroj, të lutëm se... Edhe brënda pritshmëri, duke sikur mjaftohi me këto pritshmëri. Unë thashë që ai zhjodhe një simbolik. Tani pse zhjodhe simbolikën në pytate e mua? Unë e parë si simbolika... Mjafton simbolika? Po jo, pra nuk mjaftohi, këtë duhet them. Po këtë duhet them. Pra, e thënë midis Athinës, sigurisht që gjithë shqiptarët janë ndjerë me shumë të tepër dinjitet, janë ndjerë me përkrahje dhe mbrojtje nga shteti shqiptar, qoftë edhe me qëndrimin e Zotit Rama. Okay. Për çdo shqiptar, duke sigur thanë mes të Athinës, përmendi çështjen çame, përmendi ligjin e luftës, edhe shumë çështje tjera. S'është përmendur çështja çame. Fal, prit, lutem se këtë do të them pra, jo se është shumë. Po, kur ta mbaroj, unë pasaj dëshohë që ndoshta dalë aty, se këtu du me dalë. Më le ta mbaroj. E tha shqy fillim, Rama sot, pa dyshim që ka treguar një qëndrim me dinjitet të një shtetare shqiptare.
Por kjo nuk është si shtatë dhe ju në vidin zero. Nuk mjafton. Pra, ajo që ju nuk mjafton, për kam diku tjetër. Ne shqiptarët duhet të përcaktojmë, ta kemi qartë, se kush është interesi jonë kombëtar në raport me Greqinë. Dhe përcaktimi këtij interesit kombëtar bën që opozita, pozita, qeveritarët, kushdo që shkon në Greqi të flasim me tjetër gjumë, atë që është interesi kombëtar, për shembull. Një herë na e përcaktoi komisioneri Zirimit Han. Dhe i shkruajt i Shqipërisë dhe Greqisë dhe i tha, çështja që ka Shqipëria me Greqinë janë çështja e ligjit luftës, çështja e shqiptarëve të Çamërisë dhe çështja e pensioneve. Mas kësaj, shkoi në Greqi një funksionar i lartë shqiptar nga Partia e Shqipërisë dhe i tha palës greke, ë? I tha, ja ka fut kot Hani, tha për çështën Çamë, se nuk ekziston kjo çështje, nuk është kështu. Për shembull, po them. E thën kështu, ajo që dua të them unë sot, shumë mirë bëri Rama që përmendi, por ajo që ne na duhet është të kuptojmë që ne duhet të sillemi me Greqinë me reciprocitet, me dinjitet dhe ky duhet të jetë fillimi i një vazhdimi në mënyrë konsekuente të gjithë këtyre problemeve. Që do thotë ke 74 vjet një ligj lufti i cili është në fuqi të plotë sot. Ma le ta mbaroj. Në fuqi të plotë jo vetëm për pronat e shqiptarëve, por edhe për gjendjen e luftës. Sepse mund të thjesht shumë shpejt në të gjitha mediat shqiptare një studim të konsenerit grek që thonë edhe ajo që thonë që në 86-ën kryeministri Papandreou e ka deklaruar në parlament, nuk është botuar as në fletore zyrtare, që do thotë është nul. E thën kështu, çështja e ligjit luftës mbahet në këmbë për gjithë ato basafonet e sidomos të një pjesë shumë të madhe politikës greke për çështën e Vorëve e Pirit. Pra greqiti flet për Vorëve e Pirit, më fal, për homogjen, për çat dysh. Më fal. Shqipëria deri më sot ka qenë në një raport të kithët dhe të zhdrejt me Greqinë. E pan se që në bëri Greqia për një copë bejleri. Mekanik, hidraulik, më falë, në kret, i dënuar në Greqi për armbajtje paleje, më falë, i dënuar në Shqipëri për poshtërim të Republikës time dhe tëndën, se vetëm Shqipëri shef që i thu tjetër që ore e kanë dënu për poshtërim të Republikës, edhe duke si ku s'ke thënë asë gjë. Zotit Drizi, po ne mësuam nga si u solën grekët me rastin Beleri, për të kuptuar si duhet cilemi ne me gjëra më serioza. Jo, pikërish këtë pëtën. Në qëfar bëjmë ne ndjekim, në me thënë modelin që nuk nga pëqen të grekët? Nuk është rasti për të thënë, por, ajo që duhet themë është gjë tjetër, komplet, ne dërim sot për munges digniteti, reciprociteti, dhe për caktimit qartë të interesit kombëtar që është për çdo parti politike. Pra ne shef tutje, ku shef në Greqi, palën greke, media, opinioni publik, gjithë partit politike, flasëm një zë. Ne e shohim gjithmonë nga këndvështrimi jonë. E thënë kështu, derim sot ka vazhduar vetëm agenda greke. Shqipëria ka marrë vetëm vurën apostile derim sot, me sa dijon, edhe këtë patendeve ka lënë mes. Greqia, vazhdoj me hapjen e shkollave greke ku do dhe jo vetëm zonat minoritare. Fal, e kemi dëruar ne. Ka vënë vetën sa herë që Shqipëria ka deshë të avancote në rrugën e vetë dhe kam parasysh për të bërë, për të marrë stabilizim asocimin, dhe të ruan nano që të ngrenë, të fillojnë. Dako, shko, e gjitha... A ka mundë si të mbaroj? E gjitha është histori. Jo, unë do të mbaroj, jo nuk është histori. Jo, ta përmledhim që të kalojnë... A do mlesh të mbaroj? Po, do të lë, po, në kemi mundë si të kalojnë nga njëra të këtjetra. Edhe pastaj, jo, do të mbaroj unë këtë edhe pastaj po dush iki, se është edhe ditë e djelë. Këto që kam rëthanë, ose s'ka ko. Shqipëria sot është ditë e diel për Ramën apo është ditë e diel për? Është për gjithë edhe për mua. Po nëse s'ke kohë, s'bla ta mbaroj. Jo, nuk është se s'kam kohë. Po lutem, a mund ta mbaroj unë? Po pra, kisha mbaruar unë tani. Ky nervozizmi të mbarojë, domethënë harxhon më shumë kohë se sa. Po jo më zonj se unë sa herë që filloj po më ndërpredon, po të kërkoj në mënyrë të përsëritur që më le ta mbaroj edhe pastaj nuk e marr më fjalën sepse e menaxhon ti. Sepse sipas me po them ça gjëra të rëndësishme. Pra, Shqipëria ka lëshuar sa herë që ka dashur të heci drejt rrugtimit evropian me presionin e Greqisë. Varrezat e ushtarëve grek u bën kur ne do të bëshim marrëveshje asocim sa asocim. Kalimi i tyre në parlament dhe ndërtimi i këtyre varrezave që janë sot, edhe ajo marrëveshje e detit që u hodh poshtë u bë në kohën që ne duhet bëshim antar të NATO-s dhe i parasysh edhe Wikileaks e thotë që ambasada amerikane njofton të Washingtonin që na kanë thënë që mos e lajmëroni Amerikën dhe këto tjerët. Dhe sa herë që ne duhet bëjmë progres në rrugën tonë, ky fqinë joni mirë, vetëm na merr nga një copë. Po, prit. Ku jemi ne? Pikërisht pra. Këto i dimi kemi thënë. Sepse vërtet, vërtet u po them që jemi fqinë mirë. Ne ku jemi sot me takimin e Ramës? Kur flasim gjithë me Z, edhe si shtet, edhe si opinion publik, edhe si media, ne atëre do japim forcë njëri tjetrit për kërkuar drejtë.
Përsa për këtë çështje shqiptare çamrezë dhe ligjit luftës edhe e mbylla. Sigurisht që kontraston fakti që foli për shpërngurjen e shqiptarëve në veriun e Greqisë, sepse padyshim që ajo njihet është edhe nga dokumentet e parlamentit Shqipërisë, siç është ligji i vitit 1994 që flet dhe e njeh si genocid mbi shqiptarët e çamrezë, ha? Ka dhe një rezolutë parlamentit Shqipërisë për çështjen e shqiptarëve të çamrezë ku përfshihet brenda dhe ligjit luftës dhe asnjë nuk ka pse të intimidohet apo ta relativizoj dhe mështot qështje e shqiptarëve të qamëris, dhe sigurisht që edhe për ligjin e luftës mas 84 vjetëve, unë kam thënë në çdo studio, ligji luftës është në fuqi, duhet të fillojmë që të kemi mbërdhënë të mira me Greqinë nga ky moment, dhe në qofë se Greqia nuk e pranon, si që e ceku prapë kërministri, unë kam bërthire të vazhdushme të shkojnë ministrarë e NATO-s, unë jemi në tavolinë me Greqinë, dhe ne jemi dy antarët NATO-s, ndërkohë që kemi një ligjë lufte. I ngjan pak, dhe ajo që nisi thoshte Zoti Rama që nga një anë kemi traktat miqësie që s'ka funksionuar asnjëherë për Shqipërinë. Dhe nga krau tjetër kemi një ligj lufte, i ngjan pak si ajo çështjes së Kosovës që nga një anë ne kemi një shtet pavarur dhe karrat në dhe sa njohje, nga krau tjetër është rezoluta 1244 që vrin edhe është aty. Pra, ajo që unë dua theksoj sot është Edi Rama ka mbajtur një qendrim dinjitos, ha? Ka bërë kenar ata po edhe shumë të tjerë, po kjo është e pamjaftueshme, sepse duhet të vazhdoj në mënyrë të konsekuente ndjekja e atyre që janë interesi kombëtar. Okej. Për le të kemi perceptimin për ndërprerjet, po kemi shumë nevojë të kuptojmë. Mjafton? Është një moment historik? Është një moment kthese apo është thjesht një tentativë e përsëritur e le të themi politikës shqiptare për tu ndjerë të barabartë përballë grekëve? Mu më duk një deja vu me mitingun e Sali Berishës në Shkup në 2012-ën, njëtët pamje, e ka bërë Edi Rama edhe në Beograd, ku përmendi pavarësinë e Kosovës, i dhanë të bëjë edhe një shëtitje në Preshev, pra politika shqiptare përdorë gjithmonë kartën e nacionalizmit, ku gjendet në vështirësi të jashtëzakonshme brënda përmes skandalesh, korupcioni, si ne jemi të njoftuar prej vitesh dhe javët e fundit, dhe sigurisht çfarë ka bërë Edi Rama për diasporën. E përmendi pak zoti kolegu, ku tha në mandatin e parë ishte Ministria e Diasporës, në mandatin e dytë ishte Agjencia për Diasporën, në mandatin e tretë jemi reduktuar tek fjalimet, pra ka që japim diasporës ne, nuk japin as votën diasporës. Votën, është një nën komision të Komisioni i Ligjeve, ku diskutohet për votën e diasporës, dhe nuk përbën për çapje, nuk ka diskutime fare. Pra, çfarë ka nevojë diaspora sot? Ka nevojë të ketë dinjitet. Si ka dinjitet? Duke votuar. Pse nuk lejohet të votojnë? Pse nuk lejohet të votojnë? Do të jepte një përgjigje rama sot? Këtë që duhet ngritur. Ti premtimi që ju a ka dhënë? Pa tjetër. Prej ko dhe u a ka bërë? Kur do të bëjë? Kur të skadojnë afatet ligjore? Jemi në 2024, do votojmë në 2025-ën. Pritshmëria pa... Ne kemi pasur një problem në historinë tonë që gjithmonë kemi pasur qeveri në mërgim dhe poplën e kemi pasur në Shqipëri. Tani poplën e kemi në mërgim dhe qeverinë e kemi në Shqipëri. Kjo është paradoksi që nga ka ndodhur neve në 100 vitet e fundit. Janë shumë çështje. Duke kthyer pak realitetit grek me që diskutua paraprakisht para nga... Falë për emrin, se si mbajmë emrin, okay? Po, do të bëj. Fakti që shtypi grek para dhe pas, pra sot pas fjalimit të zotit Ramat, kryeministit të Shqipërisë, është munduar të gjithë këto argumente apo teza që u përmendën në mënyrë shumë të theksuar dhe të elokuente nga kryeministri Rama, të hidhë një hije për çfarë, sepse aktualisht çfarë nga pikpamja e politikës greke gjithmonë, çfarë arriti Rama sipas leximit tim të bënte, është pikërisht atë që u mundua të bënte Mitsotaki me kandidaturën e Belerit, pra të sillte rreth partisë vetë për përfitim elektorale të djathtën ekstreme, Rama sot këtë e preu, këtë linjë që... E çmontoi. E demontoi. E demontoi. E demontoi, duke thënë aktualisht që duke pra fryrë faktit që unë këtu jam dinjitos, jam krenarë,
I barabartë. Jam autonom ose për të folur që për gjithë këto tema që për të djathën ekstreme në Greqi janë tabu, janë të paprekshme. Dhe i bëjnë në qendër të Athinës. Pra ai aktualisht demontoi të gjithë argumentin apo sipërmarrjen Beleri, jo në kuptimin e emrit, por në kuptimin e fenomenit, edhe të përdorimit politik që pra e demontoi komplet dhe për këtë arsye mediat greke nuk i kanë hedhur shumë dritë këty lloj argumentave. Pse? Sepse jemi para zgjedhjeve, demontonte një herë komplet artikulimin e argumentin publik kryesisht të për të demokracisë së re, dhe kjo është një nga gjërat që bëri media që mbështesin, le themi, Mitsotakis sigurisht që nuk do donin të demontonin një nga strategjitë e tij politike me përdorimin e Belerit gjithmonë në këtë kontekst që shpjeguat ju. Po opozita nga krau tjetër. Tani, nëse më lejon pak për opozitën, se u tha që ato janë unison, nuk janë unison. Mitsotakis ka qenë që nga fillimi i historisë Belerit, pra i këtij lloj konflikti, po e them unë, kanë qenë kundra mënyrës se si ka menaxhuar Mitsotakis gjithë pra këtë histori. Dhe fakti që u përkthye në një lloj, si thua, përplasje që kishte Scholz me Mitsotakis për sa i përket marrëdhënies me shqiptaro-greke, që këto marrëdhënie bilaterale nuk mund bëhen pengesë për rrugtimin e Ballkanit perëndimor, po të Shqipërisë aty brenda. Do thoja një tezë shumë e madhe se sa marrëdhënies shqiptaro-greke për Bashkimin Evropian, nuk mund përdorësh ky lloj argumenti. Pra, e majta kryesisht greka që shumë kritike ndaj Mitsotakis për sa i përket menaxhimit, pra sipas tyre Mitsotakis nuk ka plan B. Dhe Redi Rama ka futur në kurth. Pra aktualisht, Mitsotakis sipas këtyre, po them, analizave, është loser, pra ai që ka humbur nga kjo histori, në raport me në këtë, po them, duel me Ramën. Që do të thotë ne do presim që ai do të mundohet të rikuperoj në vazhdim. Nga gjitha mediat greke, ka qenë vetëm një që pasqyroi egërsisht kundër Ramës qëndrimin e sotshëm, po prapë pa hedhur tezën e ligjit luftës, pa hedhur tezën e dobimit të shqiptarëve nga veriu i Greqisë, që është eufemizëm për shqiptarët e Çamërisë, por duke quajtur nacionalistë kështu. Radha është Tanea, që është gazetë e lidhur me të majtën, jo të majtën, të majtën e qendrës greke, pra. Vetëm Tanea është e pasyrë. Gjitha tjerat ishte një absurditet, pasyrimi i pafjalit, vetëm me pamje i aktivitetit të sotshëm. Ajo çka unë shoh është që ne do të kemi ka gjasat kemi, mund të kemi, kryojnë premisat për të pasur, se duhet gjej fjalin e duhur, ullje të renegociatash mes Shqipërisë dhe Greqisë. Shqipëria dhe Greqia, here fundit që kanë diskutuar, pikërisht pra, here fundit që janë ullur për diskutuar gjithë çështjet, ka qenë në kohën e Sirizës, ku ka qenë Kodzias ministër i jashtëm, në takimet e shumta Kodzias me Bushatin. Dhe prej ati momenti, në fakt, ne kemi vetëm ecje të nga dalë të 2-3 linjave, si që është çështje pensioneve, patentave që mbetën në mes e kështu me radhë, po që janë... Në detit që nuk dihet ku shkon... Janë komisione teorikisht aktive, sepse praktikisht nuk kanë dhënë rezultat. Kështu që ka ardhur momentin ndoshta, që të dyja vendet të ulen duke e para deklaruar se cilat janë qëndrimet e tyre. Duhet kuptojmë që Greqia nuk ka qëndrime dhe kërkesa të reja ndaj Shqipërisë, me përjashtim të çështjes së ligjit të pakicave, rezultateve të censusit, mbi dygjuesinë e marrëzakonisht. Sepse çështja Beleri është një çështje e vetmbyllshme, pra në shtator do të dalë Beleri nga burgu, i dënuar ai pa dënuar, po është i dënuar do ikin eurodeputet, po është i pa dënuar mund të rikryetar bashkie, do anë është çështje e vetmbyllur si çështje, nuk mban dot në kohë. E vetmja gjë mbetet çështje e drejtave minoritetit në zonën e Himarës, ku Greqia është treguar e kujdesshme në retorik, dhe Mitsotakis dhe Kaselakis, të dy partitë më dha. Kur kanë ardhur këtu kanë deklaruar për dy bashki minoritare dhe grekët e bashkisë Himarës, pra se kanë quajtur kur Himarën bashki minoritare, në retorik kanë qenë kujdesshëm, për te retorikës nacionaliste që përdorin në vendet e tyre. Dhe sot kryeministri shqiptar ka qenë shumë i kujdesshëm në retorik. Prap duhet të kundërshtoj një tezë që ta lavdërimi mbi tezë nacionaliste. Unë zëgjova asnjë tezë nacionaliste, zëgjova teza të dinjitetshme, duke dhe mesajnë e dinjitetit. Berisha në 2012 në vajtin Shkup dhe tha do bashkojmë trojet shqiptare. Po edhe Rama në 2016 në kongresin e PDU-s Zoti Idrizi ka dalë dhe ka thënë që shqiptarët shliruan
Greqin, pra me disa tonet të forta të nacionalizmit. Sot nuk ishte ky moment. Sot gjitha tezat e hedhura, për te elokuencës, për te zbukurimit, janë teza politike, të cilat tentojnë në gjykimin tim që të ulin dy palët në diskutime për të krijuar një paket zgjidhjesh të çështjeve, sepse me sa duket, zgjidhja vetëm një pas një e çështjeve nuk ecën dot më para, pala shqiptare ka hequr dorë, ndërhyrjet e shumta të palës greke në Shqipëri kanë dhënë efekt negativ dhe nuk ka më rrugë zgjidhje tjetër këtij lloji. E fundi që dua të them, ndërkohë regjia të bëj gati një pjesë të sinkronave, të paktën që ti e zaurojmë në fund dhe të marrim ndonjë koment mbasi ti ridëgjojmë, ato momente ku flet për çamërinë edhe për ligjin e luftës. E fundi që dua të them është që në një far forme, 2-3 prej 3 momenteve të fjalimit të kryeministrit, ishin edhe një thirrje që klasa elita politike greke ka marrë çik supergjero dhe duhet qetësohet se prapë theksohet së Shqipëria e 90-s. Pra, nëse ardhja e politikanëve grek këtu është deri diku normale. Sigur se vajtja politikanëve shqiptarë në Greqi, në çdo vend, është normal. Akoma takimi me diasporën e tyre, pra, me minoritetin grek në Shqipëri apo shqiptarë në Greqi, është normale. Fakti që kjo është bërë pak, janë të kaluar limitet, sidomos me ardhjen e Bakojanis, me të Kostas Bakojanis dhe të Zervasit, Kostantino Zervasit në Himar, ku është momenti vetëm që kanë mbajtur teza nacionaliste, kanë përdorë termin vorjepir, kanë folur për grekët e shtypur të Himarës e kështu me radhë. Është dhe një farë kërcënimi në thonjza që dhe ne mund të bëjmë këtë gjë, po se kemi bërë, s'po e bëjmë, por që mund të bëjmë në të ardhme. Kështu që është një thirrje për të tërhequr. Ne kemi çështje në fakt, kemi çështje. Duam t'i trajtojmë siç i trajtoni ju. Duam t'i trajtojmë, po duam t'i trajtojmë si dy shtete serioze dhe partnere. Kështu që le t'i kthehemi normales, le t'i kthehemi që kur doj kryeministri grek të vej në Dropull, në Himar dhe në Malci të Madhe, le të shkojë. Sikurse kur doj kryeministri shqiptar të shkojë në Janin edhe në Gumenica dhe në Afin do të shkojë, sepse këto janë gjëra normale, pa kaluar në nivele provokimi. Qartë, mirë, ta dëgjojmë pak kryeministrin të këto dy momente, besoj regjia i ka të qarta, Rama kur flet për çamërinë edhe sigurisht për ligjin e luftës, edhe në pas shkojmë në publicitet për të rimarë disa teza që mund të jenë pak më praktike dhe të kemi mundësi pak të zbërthejmë. Gjithmonë në raport me emigrantët. Ndonjë edhe tha se unë nuk duhet vija për vizit të kju. Por, kur ta shohin këtë shfaqje e gëzimi familjar, do kuptojnë që unë nuk kam ardhur të takohem me shërbëtorët e tyre të dikurshëm, po kam ardhur të çmallem me të zotët e barabartë të kësaj shtëpie. Përjetuat poshtrimin e fshesave të zeza të fund shekullit 20, kur ju shkullin nga shtëpitë me rrobat e trupit në përnat për t'ju deportuar në Shqipëri, si në një film të ri, një kohë shumë të vjetër, të shpërngulljeve me përdhunë para se tanë nga shtëpitë tyre në veriu në Greqisë. Po si ka mundësi në mes dy shtetësh që kanë nënshtruar një traktat të ri miqësie, që janë bashkë në NATO, prej 15 vjetësh të mos jetë shfuqizuar akoma gjendja e luftës bashkë me pasojat e një ligji i lufte të 84 viteve më parë. Më në fund, me qeverinë aktuale, kemi arritur të çelim negociata në nivel ekspertësh për marrëveshjen e pensioneve me Greqinë. Ju, shqiptarët e Greqisë, jeni dëshmia më e madhe, më e fortë, më e bukur e kësaj ndërlidhjes me miliona fije të pakputshme të fateve në histori dhe në përditshmëri të dy popujve. Ashtu si kundër janë qytetarët shqiptarë, minoritetit grek në Shqipëri, një thesari vyer i shoqërisë sonë.